E kuptoj. Pra, kjo pyetja pse tani në një farë mënyrë Izraeli her pas here e bën edhe për vetë mbrojtje. Do të thoja diçka pse tani. Kemi parasysh dhe një aspekt tjetër që ka ndryshuar në rajon. Rënja e disa aleatëve të Iranit ose dalja e tyre jashtë perimetrit të aleancave, siç është për shembull Siria, pra ne kemi një ndryshim, Libani, po ashtu Jordania, të cilat me kalimin e kohës e kanë ulur peshën tyre, po veçanërisht Siria dhe Libani, apo edhe mbështetja e minoriteteve shia në Yemen, etj., e ka dobësuar situash peshën e Iranit si një fuqi regionale. Duhet kemi parasysh dhe një element tjetër që gjithë sfondi i konfliktit që zhvillohet sot, është dhe për faktin që Irani nuk ka mbështetjen e vendeve arabe në mënyrë të dukshme për shkak të një konflikti tashmë që është sa gjeopolitik pa aq edhe religjios, për shkak se Irani përfaqëson vendit lindër komuniteteve shia përndrejt komuniteteve sunite në botën arabe. Paka shumë kanë mbetur le të themi si vetë. Dhe kanë dalur, po, pikërisht doja të thoja vetëm, natyrisht tu nuk po flasim për aleanca rajonale, nuk po flasim për shtetet e tjera që ndodhen jashtë rajonit të lindjes mesme, që ne e dim tashmë që rajoni i lindjes mesme, siç e ka përcaktuar dhe Kissingeri, është një nga trekëndshët ose zemrat e gjeopolitikës botërore, ku interesat e shumë vendeve diku priten, diku përplasen, diku bashkohen, dhe që i japi një tension të vazhdueshëm rajonit. Roli i SHBA-ve, pra nuk di në këtë moment kaq fuqishëm ky sulm i Izraelit. Nuk di tani, them në prapasken, sepse është tjetër gjë çfarë ka deklaruar edhe Trump. Nga një pamje të parë, nëse shumë të Izraeli e ka ndërmarrë në këtë moment dhe kaq fuqimisht për veten e vet, apo le të themi ka vepruar se interesonte më shumë SHBA-ve, besoj e kupton ku. Administrata e Trump, pasi erdhi në pushtet në 21 janar, pra pasi hyrë në Shtëpinë e Bardhë, veçanërisht për kundrejt dy konflikteve, përfshirë dhe këtë me Iranin, ndoqi një qasje, si thua, ku presidenti amerikan Trump mori iniciativën për të qenë një paqebërës, si thua, me forcën edhe me karizmën e tij individuale. Ai pati një qasje tjetër për kundrejt Iranit, sepse ne dim që mbas marrëveshjes që u arrit në 14 korrik të vitit 2015 me 5 vendet e Këshillit të Sigurimit që janë anëtarë të klubit bërthamor, plus Gjermaninë dhe Bashkimin Evropian, për të lehtësuar si thua sanksionet ndaj Iranit me qëllim që ai të hiqte dorë nga programi bërthamor, zoti Trump në 10 maj të vitit 2018, pra gjatë mandatit të tij parë si president, u tërheqi nga kjo marrëveshje duke sjellë një çrregullim dhe madje ka shumë që thonë që kjo e inkurajoi Iranin që duke u tërhequr Shtetet Bashkuara nga marrëveshja ai të vazhdonte programin. Por gjithsesi, zoti Trump në momentin që erdhi në Shtëpinë e Bardhë erdhi me një qasje tjetër. Dhe nisën dhe bizedimet, ashtu siç nisën raundet e bizedimeve të Arabisë Saudite për zgjidhur konfliktin Rusi-Ukrainë, nisi edhe një raund tjetër bizedimesh për të zgjidhur konfliktin midis Iranit, pra si thosh ose aty që quhet programi bërthamor Iranit. Dhe SHBA-ve. Dhe ditën e diel, pra nesër bësh gati të kishte një raund bizedimesh në Oman. Është interesant që Omani ka qenë edhe vendi ku janë zhvilluar bizedimet gjatë administratës Obama për marrëveshjen e parë të 24 nëntorit të vitit 2013, e cila i hapi rrugë marrëveshjes së vitit 2015. Është një fakt mjaft interesant ndoshta për ata që na dëgjojnë pse është ky presion ndaj Iranit për sa i përket programit bërthamor. Për te fakti, siç e thash, që Izraeli e shikon çdo vend në lindjen e mesme që zotron armë bërthamore si një kërcënim për sigurinë e tij kombëtare për shkak dhe të rrethanave që ne e dim tashmë që ekzistojnë. Pra, Izraeli ka marrëveshje paqe vetëm me Egjiptin edhe Jordanin, të cilët dhe këto janë marrëveshje e paqe që kanë ardhur mbas shumë luftrave. Pra me Jordanin u bën në 93-ën dhe në 78-ën u bën me marrëveshja Camp Davidit me Egjiptin, dhe për cilën janë paguar çmime dhe me jetë njerëzore nga individët që kanë shkruar të dyja këto marrëveshje, qoftë presidenti egjiptian Anwar al-Sadat, që u vra 2 vjet më pas, dhe kryeministri Izraelit Yitzhak Rabin. Pra, situata në lindjen e mesme, unë gjykoj që gjithmonë duhet të parë është shumë ngjyrshme, nuk ka vetëm bardhëzi, ka shumë gri, ka shumë ngjyra tjera për ta kuptuar. Dhe për të rikthyer pyetjes tuaja, duhet të ndalesha ke një moment shumë interesant, është që Irani pati edhe ndikimin e tij edhe në konfliktin që u zhvillua
tashmë midis Izraelit dhe Hamasit. Për shkak se Irani, për të fituar mbështetjen e vendeve arabe, të cilët e konsideronin si një vend shit, i ofrojnë mbështetje kauzës palestineze, në mënyrë që ishte një kauzë që mbështeshin vendet arabe, sepse shpesh edhe për mjaft analistë ka qenë disi e pazakont, cila ishte arsyeja që Irani nuk ishte asa forsi geografike, por ishte një mundësi që ai të rriste profilin e tij brenda rajonit. Pra, tërësia e gjithë këtyre elementeve e bën këto situatë disi të pazakont, edhe për faktin që Irani është një nga nënshkruesit e traktatit mosparapjes të armëve bërthamore me një korrik 1968, ndërkohë që Izraeli nuk është, dhe i gjithë presionet që i bëhet Iranit është sepse si vend nënshkrues aty traktati me programin bërthamor ka shkelur detyrimet që bëhen për ti. Sa i rrezikshëm është Irani me këtë program? Sepse kështu theksohet në një faktor ndërkombëtar që Irani nuk mund të ketë armë bërthamore të tjerë dhe në kohët e sotme, sepse edhe Rusia në një kërcënon Ukrainën e tjerë, po mbi gjitha Iranin që historikisht programi bërthamor, sa mund përdoret ose për çfarë mund përdoret? Ndoshta përse përket armëve bërthamore, unë besoj që për të shpjeguar sfondin e mosparhapjeve të armëve bërthamore apo zotrimit të armëve bërthamore, ndoshta do meritonte një tryezë veçantë ekspert, po thjesht për ata që na dëgjojnë, thelbi i mosparhapjes së armëve bërthamore ose presioni që ka komuniteti ndërkombëtar është për faktin që kur u nënshkrua traktati mosparhapje të armëve bërthamore në një korrik 1968, deri në atë moment vendet që kishin armë bërthamore, që zotronin, ishin vendet që ishin anëtare të Këshillit të Sigurimit. Pra që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusia, Kina, Franca dhe Gjermania. Dhe Anglia. Ndërkohë, mbas këtij momenti u pa që shumë shtete po synonin të kishin armë bërthamore dhe kjo mund të shregullonte rendin ndërkombëtar, sepse zotrimi i armëve bërthamore është jashtëzakonisht një problem. Sot kemi dy shtete. Është më shumë mekanizëm presioni apo që mund përdoret? Presioni, po që edhe mund të në momentin që ti ke një armë bërthamore, natyrisht ti e ke për të bërë presion, pra është ai që quhet ekuilibri i frikës, pra një vend e ka dhe unë e kam është e sigurt. Dhe është e sigurt dhe kjo diku garantoi dhe paqen në luftën e ftohtë si thosh midis dy superfuqive, po nga ana tjetër, momentin që ka shtete të dobta, shtete që nuk kanë struktura, zotrimi i armëve bërthamore nga grupe të tjera mund të afusi botën në një cikël shumë të rrezikshëm të arkitekturës së sigurisë ndërkombëtare. Dhe pikërisht për këtë arsye, kur nënshkrua ky traktat, thelbi i këtij traktati ka qenë ky, që asnjë vend nuk duhet synonte më armë bërthamore dhe vendet të cilat kishin armë bërthamore nuk duhet ta transferonin këtë teknologji vendeve të tjera.